Stina Verës është afër dhe rreziku zjarreve në pyje apo në zonat e tjera rritet, por shefi i inspektoriatit të pyjeve Shkodër, Mark Ndou, thotë se po merren të gjitha masat në fshatrat e bashkisë Shkodër dhe Vaudejës. Ndou theksoi se situata është shumë më mirë se përpara moratoriumit, i cili ka dhënë efektet e tij pozitive, sipas Ndout. Është detyrë bashkisë, por për sa kanë informacion, vazhdojnë që të bëjnë skuadrat e zjarrfikses në të gjitha fshatrat e bashkisë Shkodër dhe të Vaudesit. Është mbi 90% më mirë se sa për para moratoriumet. Pra të shqyë gjithë ka bat me shumë kofizim, bat me shumë regull, pra moratoriumit duke se kur i ka dhanë efektet e tija pozitive. Në fund do u bëri me dije se aksionet e inspektoriatit të pyjeve Shkodër janë përqëndruar në ditët e fundit për problemet e gjuetis, sidomos të rosës e egrë.